Ideja e krijimit të një institucioni i cili do të luftonte krimin organizuar dhe korrupsionin nuk mund të merret si një ide e veçuar që institucionet e tjera të shtetit të mos funksionojnë. Duke ju referuar vetëm raportit të prokurorisë së posaçme, arrin në konkluzionin që të tërë institucionet e tjera duket se nuk po i përgjigjen ritmit apo dëshirës që mund të ketë prokuroria e posaçme në luftë kundër korrupsionit dhe krimit organizuar. Vetë drejtuesi i prokurorisë, vetë raporti zyrtar, rezulton të thotë që bashkëpunimi institucioneve publike në luftë kundër korrupsionit dhe krimit organizuar është shqetësues. Nuk është një lapsus i deklaruar ose dal nga konteksti fjalia. E zgjeron rrethin e institucioneve me të cilat ka probleme, me të duket. Përveç se e zgjeron dhe e mbështet në statistikat të përcaktuara, duke thënë se referimet nga këto institucione kanë një tendencë të fortë rënje, e cila shkon deri në 40% të krahasuar me vitin 2022.